Do të qëndrojmë më gjatë ky zhvillim për të mësuar më shumë mbi kishat pas bizantine në Shqipëri, periudhën e lëvizjes të tyre dhe rëndësinë historike. Do të zhvillojmë një bisedë në këto momente në studio me studiosin dhe autorin e librit, zotin Piero Thomo. Profesor, mirë se erdhën në studio. Mirë se jeta. Profesor, 30 vjet pas përgatitjes së botimit të parë të librit Kishat pas Bizantine në Shqipëri, pra duhet theksuar pas Bizantine, apo jo? Sillni botimin e dytë të kësaj vepre, çfarë sillni ndryshe në këtë botim të dytë? Dije që për çdo studius, një studim, një monografi, nuk mund kjo të shteruse. Ajo pasqyron një rritje që ketë datë pas ku e ke botuar një libër, ose një monografi, ose një artikull. Po ndërkohë, në qoftë se ti vazhdon të mirësh me këtë ke një aktivitet në këtë fushë, atëherë detyrimisht të shtohen një rrit. E kjo e bën të pamuar, e bën të domosdoshme që të rishikohet, kjo të shtohet e të bëhet më tepër e më më plot, më plot si pasaj përket dokumentacionit, ashtu edhe historisë edhe informacionit mbi këto monumente që janë në studim. Ndërkaq, për nga tipologjia ndërtimore dhe arkitekturore, cilës shkolli përkasin kishat pas Bizantine në vendin tonë? Nuk mund të quhet, sepse varet se si çdo periudhë, ose çdo gjini arkitektonike, ka disa periudhe zhvillimi të saj. Pa nuk mund të thuash për shembull që është unike një shkollë ose një rrymë, Po ka rëndësi ky fakt, ka rëndësi fakti që me qëndë se kjo vjen bas Bizantit, bas periudës Bizantine, që themi neve me pushtimin Osman, unë byllë një periudhe gjatë, gati 10 vjeçari, që kjo është periudha Bizantine. Në këtë periudhe kemi të shikuar shumë monumente me vlera shumë të larta, pa e që kriju i traditë shumë fuqishme në këto gjini monumentesh. Bas pushtimit, bas një shekull në përrejë të kësa vëmëtërije, fillojnë të ndërtojnë kishat e para. Të kishat e para, sigurisht, kjo nuk mund të jenë vazhdim direkt i periudës Bizantine, sepse janë të zhvilluar një periud me përmbajtje historike krejt të ndryshme nga periudet më parshme, me një pushtus ose me një sundus, të cili kishte një ideologi krejt tjetër, me një organizim ekonomik krejt tjetër, me një organizim shoqëror krejt tjetër, dhe nuk kishte asnjë ndihmë për ngritjen e këtyre institucioneve, sepse gjithë vëmendja është drejtuar në monumentet e kësaj ideologjie, e kësaj e këtij pushtuesi që ishin xhamit e qetë kështu me radhë. Kështu që kishte edhe para, pas një shekulli ishin kishte shumë të vogla. Me kalimin e kohës fillon që të zhvillohej gradualisht gjithë si nga ana numerike, pashu dhe nga ana tipologjike këto lloj ndërtimesh. Dhe u krijuat ashtu e marë bashkërisht, faza e parë që është me kishet e vogla, pasaj me kishet e manastirëve që jam të zhvilluara, dhe duke vazhduar dhe mëtej në kishat e tjera që jam krejt tipa më të zhvilluara dhe më të larmishme në tipologji. Në fakt, nuk parashojmë në qytete kishat të këtij lloji, pse ndodh kjo? Jo, kemi në qytet, kemi pavarët nga vlera, nga roli që lotë qyteti. Për shembull, në film pas pushtimit. Nuk ishte rëndësishme për ngritje i qyteteve. Kur themi, kur themi pushtimit, kujt i referohemi? Pa, pushtimit Osman. Pushtimit Osman. Po. Pushtimit Osman. Të shekullit shekullit 15, fillimit të shekullit 15. Pra, jep vlerë qytetit pozita ti strategjike, ushtarake, dhe jo ekonomike, dhe shikjore. Kështu për shembull, me qënë se qëndra e Sanxhakut Shqiptar a venitër, që ishe undan film djetë, për shembull, që film as pushtimit të Osman, vëndit undan me një njësi administrativi kjo është Sanxhak. Dhe një ka Sanxhakut ishte Sanxhaku a venitër e Sanxhaku Shqiptar. Dhe qëndra e këti Sanxhaku ishte Gjiro Kasta. Dhe një Gjiro Kasta, pikërisht në këtë periud, sigurisht, jo që ka fillim, po jemi dy kisha shumë interesante të kësaj gjini arkitektonike të këtyre kishave. Si që është kisha poshtë ke lajkës pazarit të vjetër, po shkalas, dhe i tjetër që është në lajkën varosh. Dë kishat janë të fundi që 18, fillimi që 19, pa përnda kësa periude.
Në Kosh nuk jem sigurisht, po jem në këto pikat e tira që janë shumë të zhvilluara në këtë periudhë, siç është Praskopoja, Bazilika Madhështore, si Vidhkuqi po ashtu, ka manastire, Praskopoja, Vidhkuqi, Shqipska, Nikolica, më pus, më tej për shembull, Langa në krajin e Pogradetit sot, e kështu kështu me radhë, ka mjaft. Dhe që janë kisha të cilat i përkasin vimësisë perandorisë së Bizantit, më në mos gaboj? Jo thash, ka të shëgoj shumë principi dhe logike dhe figurative nga periudha bizantine, po mënyra e zhvillimit ka një rrugë të vetën, patë që përmenda pak më sipër, për hir të shekut të kushteve të reja historike që krijuan në kohën e pushtimit osman. Profesor, cili objekt profeson kulmin e kësaj arkitekture në Shqipëri? Kjo është një pyetje që kështu shumë e diskutueshme për të thënë cili është kulmi. Në opinionin tuaj, për ta marrësh nga ana artistike, ana pikturës. Sigurisht një kulm neve kemi në shekullin 16, në pikturat e Onufrit. Piktorit një nga piktorëve të mëdhenj në gjithë rajonin të shekullit 16, që ka pikturuar në kishat e Shpatit, në Shelsen edhe në Valsh, ose mendohet që ka pikturuar edhe në Kalan e Beratit, në kishën Shën Todrit, ka pikturuar edhe jashtë vëndit, jashtë kufive shetërore të vëndit tonë, në Kostur të Grekis, ose në Prilep, afër Prilepit në Maqedoninë e Veriut. Pa është një figurë shumë e njohur ndërkombëtarisht, ose për shembull kemi një tjetër kulm të shekullit 18, që është David Selenicasi, nga ana artistike ta marrësh, i cili dihet për shembull pa ashtu botërisht, që ka punuar, ka filluar punën hjë në Malin e Shenjtë, në Monastirin e Lavrës, ka punuar në Selanik, ka punuar në Kostur, ka punuar dhe në kishën e Vaskapojës, të kishën e Shënkollit Vaskapojës. Pa nga në dhesike janë disa kulme, janë pa, si ku marrë malë këtë dy, sigurisht edhe janë vëndet kërëshar, sigurisht është Kostanjës Pateraku, janë një sërë piktorës të shkjuar dhe të njojtur në gjithë rajonin. Që kanë lëvizë jo vetëm në këtë teritorin tonë, po dhe lëvizë të teritorit e jashtë kufive shetërot të sotë shumë të Shqipërisë. Po ta bashkë kanë arkitekturës, sigurisht që kemi, është, si basë të përdojgjës, nuk mund të temi që kanë vletë të madhe kishat e periudës parkja, kishat vogla, një nefshë, o mund të themi fare mirë për periudhën e dytë që është që hyn një tip i ri, kisha në fond kryqi me kupol, dhe ka shumë shembuj që është shumë interesante nga zhvillimi arkitektonik dhe kult dhe konstruktiv i këtyre kishave. Por të arritë pastaj tek bazilikat, që neve aty i përmenda, kulim në rinë tek bazilikat e madhështore të Vaskapojës, që janë bërë në një periudhë shumë shkurtër, u ngritën në 4 bazilika të një tipi, përpara një kishave të tjera që ka në vëndet e tjera të vëndit. Profesor, sa të rëndësishme janë këto objekte kulti, pra i referohemi kishave në këtë aspekt, përsa i takon vlerave historike të një kombi? Më konkretisht për vendin tonë. Po, sigurisht, është situash që është ruajtja një identiteti, kam ta. Dhe më thënë, në identitetin nuk hynë vetëm situash kultura, po hynë dhe kultura dhe besimi. Dhe besimi. Pa, është situash edhe një situash aspekt i rojtës të i besimi të të shëguar që në fillimet e kësaj. Dhe djetë për shëmull që vëndë i hynë nga dokumentat historike, dokumentohet që kështë rrimi ka hyrë nga vëndët më të hershme, nga letrat e apostrive, thotë për shëmull që kam predikuar kështë rrimin deri në Iliri, që përpozoni Iliria është kështë zona që jemi në edhe sot e kësaj dite. Pa, është shumë i hershme, pa këtë këtë besim, që ka filluar që në shekujt e hershme të kështërimit, prapësh kështërimit në vëndin tonë, e deri tani, një pjesë e mirë e përbësisë e ka rojtë këtë besim dhe kështë mundësi këtë. Pa ndaj kanë vlerë të madhe këtë, pa nuk kanë vlerën vetëm artistike, nuk kanë vlerën vetëm arkitektonike, por kanë atë vlerën situa shpirtërore, sepse atë lidrë me një traditë shpirtërore të shëguar ose të futur të këpërinjën shumë herët në këtë vëndë. Si paraqitet tradita e këtyre ndërtimeve në Shqipëri në raport me vendet e rajonit? Sigurisht,
Të gjithë e ka të shmua tashmë, nuk është më se kemi themi neve, po është planuar përterisht nga botimet, qoftë botimet e profesor Meksit që ka botuar për kishat bizantine, qoftë e botimet që të, për kishat pas bizantine, pa kjo larmi e madhe, kjo sasi e madhe, numerike dhe tipologjike, e ka bërë vendin ton gatë huajt, që një nga vëndet që tu është paroj, në zhvillimin e kësa arkitekturë në rajonet e tona. E ka thënë të profesor Meksi, një intervjisi ka dhënë të televizioni juaj, pesoj që krasim me vëndet e tjera, duke ma për shumë Kosovën, Makedinë e Veriut, ose pjesën e Serbisë, pjesën të është shumë mësipër nga kjo anë nga zhvillimi kësa arkitekturë. Edhe një pyetje të fundit, do doja një përgjigje shkurtimisht në ato që ju keni studiuar, mund të ma përmendi një objekt kulti, pra një kishë që është, mund të themi, më e vjetra e datuar në Shqipëri? Në qoftë se marrim përgjithësi arkitekturën e kultit, jo vetë të periudës pas Zantine, por në qoftë se marrim përgjithësi, thash pra që Shqipëria është nga vëndet që ka përvaqëtu. Ja fuha kështërimi shumë herët, si pas ati që përmandën detat e Arkosëve, si pas gërmime arkeologike që ka bërë profesor Meksi me gjithë Skënderën Amalin, profesor Skënderën Amalin, në tepet e Elbasanit, tiku në kodër të afrë Elbasanit, është zbuluar rënërët e një kishë të vjetë palo kristianë, që është datorat shekullin e 4-të. Shekullin. Por kemi dhe bëndan Tiranës, e kishtë e shëngjergjë, këtë temi neve, të kua dy, bazilika e Tiranës, ajo, a pa hyrë ende në ndërtim tipat e reja të arkitekturës kishtare, është dihet që një vilë romake është këthyrë, është transformuar në faltore të kishtere. Hyrëmon të gjithë ka dhe elementet e faltore, se që është mozaiku me gjithë simbolet e fesë kishtere. Profesor, unë të falenderoj për bisedën, kënaqësi që të kisha në studio. Unë i falenderoj për këtë ndërhyrje që më bët, për të vënë tukje punën tonë. Faleminderit edhe njëherë.